Bora Zemani merë një dhuratë të veçantë, thumboj Donaldi për mesaj. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Para pak ditësh, Bora Zemani bëri një post me mbishkrimin "Thjesht grua në Shqipëri është pun burrash", ku shfaqe e veshur me rroba komplet të zeza. Postimi i Borës u lidh me situatën që ka kaluar moderatorja kryesisht kur startoi Big Brother VIP e deri tani duke qenë në qendër të vëmendjes dhe gjykimeve. Megjithatë, sot Bora ka marrë një surprizë shumë të bukur nga autoria e librit me të njëjtin titull. Diana Marku, autore e librit "Thjesht grua në Shqipëri është pun burrash", i ka dërguar një kopje të librit moderatores, ndërsa i ka lënë dhe një shënim. Në letrën për Borën shkruhet: "E dashur Bora, ti më shumë e ke kuptuar se ti jesh grua në vendin ton, jemi në një pikë shinjestre, ndoshta për veprimet që bëjmë burrat. Se ti jesh grua, duhet të bëhesh burr, ti dalësh për Zot vetes tënde. Po, është e vështirë ti jesh grua, por edhe e bukur kur gra si ti e mbështesin. Të falenderoj për përzemërsinë tënde. Diana Marku." Ndërreshta e vutur re fjalin edhe për veprimet që bëjmë burrat. Kjo pjesë është interpretuar si një kunj në fakt për Donaldin, i cili me veprimet e tij vuri në një pozitë shumë të vështirë dy femra, të cilat mes mbështetjes madhe marrin dhe paragjykime të shumta. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.